Njësitë administrative të Posrribës dhe Bërdicës ishin dalesat e rallës ku Bashkia e Shkodrës ka vijuar dëgjesat publike për projekt buxhetin e vitit 2024. Gjatë bashkëbisedimit me banorët e kësaj zone, kryebashkiaku Benet Beci u shpreh se këto diskutime janë të rëndësishme për të përcaktuar prioritetet për të ardhmen sa i përket investimeve dhe ndërhyrjeve në të gjitha këto njësi. Për ne ka shumë rëndësi për të bërë pjesën e buxhetit dhe për të bërë prioritet të buxhetit. Shumë shpejt do kemi planin e investimeve, limitet janë deri tani, mundësitë i kena të vogla, dëshirën e kena shumë të madhe, bashkëpunimin e kemi shumë të madh, po dhe ndihmën ta kemi të madhe. Kështu që shpresoj që ta kryjm këtë punë me sukses. Në Bërdicë banorët e këtij komuniteti u fokusuan tek infrastruktura, ujë pishëm dhe pastrimi i kanaleve kulluese Vadice si ndër më prioritare për të ndërhyrë. Unë e rrugës nuk ka as ardhje prej ka qyteti, më ardhë një hinë këtu, që jenë normal, edhe e ke patë nërprej me vinë, dhe të shkosh Bërdis mes me më kësui, që më ardhë, prap të tigër shumë për Tiranë për më kësui, edhe më ardhë. A e kena kesh shumë. Qysa është bon kanali, se urbanisë që shkojnë për tërë shumë, aja është bon komplet shumë i pa qarkullu shumë, plus është kanali tjede si shkojnë për të razjat, për vaditje, edhe është shumë në nështë. Dy rrugë, përbërisin e mesme. Ashtë rruga lagjës tonë si asë si funksion se ka krykush, asë i shëbim se ka krykush të 30 vjetë, asë investim, asë drita zjo, dhe rrugën e prej të vorët ka fillu rruga, ashtë rruga asfalt dhe në hymet ka dundit. Aty është në prej. Ashtë nëllë, një vend që, o zëtë, edhe 200 metra me kënë, dhe me thonë, zidhet problemi i rrugës. Në trush ka fillu me sjetë mëllë, e me gzitë mëllë, e kanë pritë trushi se o na, ma farë ditinë e na, se ju se shfarë pëshimin ka trushi për e të rrugë. Po kanë me rruga trush, ma shvërë të mëllinit, unë setë më dikim pas, pas marë, se këtu në këtë takim, më dikim pas një 30-40 telefonata për i mërësorve, për i pas shatarve tonë, si apengu rruga për në perej, dhe në tjetë, për 3-400 metrë. Unë e diskutohë parë dhe më kujtarin, parë se më i këtu, fjallin, unë s'pët të thonë për ati, po e zbet kujtari që në fjallin, në unë me bëjnë të kërkes dhe angazhimin tonë për me e thonë, për me nabohë dhe të bashkëpunim për dje me e dinë në fshatin, për 300 metrë, si që thonë, se pas konsultimeve me publikun, Administrata e Bashkisë së Shkodrës do të hartojë projekt buxhetin për vitin 2024, ku do të përcaktohen edhe zërat specifik për investime sa i përket të gjitha njësive dhe qytetit të Bashkisë së Shkodrës.